Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar sërish për vrasjen e regjistruar në Pogradec, ku 29-vjeçari Denis Meçe dhunoi me grush për vdekje 42-vjeçarin Egli Proka, babain e dy fëmijëve. Berisha ka publikuar në rrjetin social faktin se autori në vitin 2016 ka vënë foto profili në Facebook, dajën e tij Walter Gora dhe kryeministrin Edi Rama. Sipas liderit demokrat, kjo është edhe arsyeja pse kryeministri Rama nuk e dënoi vrasjen dhe nuk shpreu ngushëllime për familjen e Egli Prokës. 29-vjeçari Denis Meçe njihet si një person problematik në Pogradec, kjo edhe për shkak se kishte mbështetjen e dajës së tij Walter Gora, një ish drejtor me pushtet rilindas në Pogradec, i cili ka mbajtur poste të rëndësishme në Juglindje, i përfshirë në shumë afera, si dhe i arrestuar për korrupsion.